Kryetari i Partisë Demokratike në detyrë Angeli Dali Beaj ka prezantuar sot kandidaten për bashkinë e Fierit Eriselda Zotaçelaj. Ali Beaj hodhi akuzën ndaj ish-kryeministrit Berisha, ku tha se ka zgjedhur që hallin e tij personal ta bëj problem të Partisë Demokratike, preferuar shpalljes non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa ka shtoi se non grata kërkon që ta kthejë Partinë Demokratike në një bunker anti-amerikan.